about the mini Shenzhen zone. He talked about the mini Shenzhen zone. Well, now, when you say Shenzhen, do you think Shenzhen as in China's province, or Schengen like in Europe? Because we couldn't figure it out. Europe. The U.S., not Kosovo. Can you clarify what that means? Historic agreement to normalize the region. He talked about the mini Shenzhen zone, which is now going to be an economic region. So, agreement. Did they sign an agreement with each other, or did they sign an agreement with the United States? They signed an agreement to work with each other. They're people who are appointed because they gave money to whatever administration is in there. I mean, they're mostly, they're not politicians. They don't have a background in political science or geopolitics. They're donors, and they're rewarded with, you know, seats in Rome and London and Paris and in your country, and they come in, they don't really understand the dynamic of what's happening, some of them are smarter than others, but they take orders from the Secretary of State. So Anthony Blinken will call them up and say, I want you to meet with this person and say this, and that's what they do. So ambassadors are more symbolic than hands-on, Robert. Kam ngjen sontin studiues autodidakt, i cili na sjell historinë ndryshe, të bazuar në fakte, në botime, gjëra që janë në fshehur. Do doja diskutoja sot, duke pasur temën e Kosovës, duke pasur ambasadorin Bolton, duke pasur Alfon Zenelin, pse quhemi Kosovo ose Kosova, si po i themi, dhe mund të përdornim Dardania. E vërteta e termit Dardani qëndron? Së pari, Kosova është konsideruar depi i shqiptarizmit. Dhe është. Edhe është një term i dhënë nga një studius Gjirokastrit në vitin 1943 që ka botuar librin Hamit Kokalari, Kosova depi i shqiptarizmit. Tani pse është përdorur termi Kosovë depi i shqiptarizmit, mendoj që për shqiptarët është e paditur. Problemi është që emri i parë që njihet në Gadishullin Ballkanik, këtu e 4-5.000 vjet përpara, është emri Dardan. Në një hartë të vitit 1944, 1620, autori Fulvio Cordignano ka botuar këtë hartën, ku tregohen dy popullatat e Gadishullit Ballkanik para 4-5.000 vjetësh. Vendasit, një popullat që besonte në kultin e gjarprit, dhe Dardanët që janë buzë Danubit. Lartë. Buzë Danubit, ja ku është, fotografi. Këta Dardan që janë buzë Danubit, brenda disa 10 vitesh ose disa shekush, spostohen në Azinë e vogël, japin emrin ngushticës së Dardaneleve. Ka lidhjen nga Dardaneleve. Patjetër. Emri Dardan me Dardanele është i njëjti. Janë të lidhur. Rrjedh dhe formuan Trojën e famshme që u konfliktu me Grekët, Helenët. Para Helenët. Puna është që këta Dardan quhen Dardan të Troadës. Unë nuk e kam me vete, po ekziston një studim i Zef Mirditës, që i ka dërguar një letër studiusit Kol Luka, ku ka studimin mbi Dardanin. Dhe thot që emri Dardan nuk rrjedh as nga Dardha, sepse fjala Dardan, bën fjalë për Dardan dhe Troadës, nuk është Dardan, po është Dardanos. Pra nga bashkëtesa shumë shekullore midis vendasve dhe Dardanëve të Troadës lindën Dardanët e Kosovës. Puna është që këta Dardanët e Kosovës historikisht kanë jetuar në të Troje deri nga shekulli 17. Në shekullin e 17 Dardanët e Kosovës marrin rrugën drejt jugut. Dhe mbasi transformohen në mirëditor, sjellin territorin e shtetit sotëm shqiptar, kanonin e Lek Dukagjinit, shkollat shqipe, sjellën dhe besimin fetar katolik. Me qenë se mas vitit 1479, shqiptarët katolik u larguan nga territori i shtetit. Jo territori i shtetit, por nga territori që sot quhet Shqipëri. Dhe janë Dardanët e Kosovës që të transformuan në mirdit na populluan neve për zdyti me fen katolike. Puna është që kush e zuri vendin e Dardanëve të Kosovës në shtetin e sotëm kosovar. Ekziston një libër, Historia e Serbëve,
Shkruar nga kush? Konstantin Jiriçek, i cili në mënyrë krejtësisht jashtë çdo interesi, ma mërmendje se s'ka pse thot, popullimi i këtij vendi u shpopullua, bëjmë fjalë gjithmonë për Kosovën, u shpopullua nga luftët e panumërta, ndryshoi dyndën e vllave nga malet në fusha dhe nëpërmjet fillimit të shtektimit të madh shqiptarëve drejt jugut. Pra vetë serbët pranojnë që në shekullin 12, 13, 14 janë ato që i kanë detyruar ilirët e veriut të zbresin poshtë dhe të ripopullojnë përsëri Kosovën me popullat vendase. A mund ta përdori Kosova emrin Dardanit? Tani, puna është që emri... Maqedonësit pas një lidhe përdorin emrin Maqedoni? Sakt, tani puna është që ardhja e popullatës jo vendase para mira vjetëve është e përshkruar në 2 libra, të cilat natyrisht neve nuk e kemi vranë mendjen me i marr parasysh. Këtu kemi një libër të prodhuar nga Moldavia, të cilët e deklarojnë haptas që në shekullin e 5 para Krishtit filloi civilizimi i Evropës nëpërmjet ardhes së indo-evropianëve. Çuditërisht, Zaharia Majani në librin e tij mbi Etruskët thotë që nga përbashkimi i indo-evropianëve me vendasit e Egjën u formuan proto-ilirët. Ata para ilirëve. Para ilirët. Si që janë proto-grekët, si që janë proto... Difuzioni rezulton që nga difuzioni i vendasve me të ardhurit e indo-evropianëve të kemi popullatën dardane. Ndryshimi midis dardanëve dhe ilirëve qëndron në kohën kur janë kryer këto relata. Puna është që termi Dardani është eliminuar nga historia kur serbët mbas shekullit 8 ulën poshtë. 7-8, po. Ato mbasi përzun ilirët. Shkon deri në Athinë një farë kohë, rreth 30-40 vjet. Është një ngjarje që ka ndodhur në shekullin 12-13. 13, po. Po puna është që Ndaj kemi dhe ato slavizmat. emri Dardan e shtukën serbët. Edhe i bunë emrin Kosovë. Kosovë. Mos gabojnë, quhet Lugina Mjellmave, mos gaboj. Ka disa shpjegime, mi fjalë. Mos gaboj. Puna është që Pse mos të kërkoj Kosova të quhet Dardani, kur Maqedonia që janë bullgarë quhen Maqedoni, po, puna është që për mendimin tim, më drejt është që Kosova të quhet Iliri, jo Dardani. Better. Sepse emri Dardan e kanë mirëditorët që janë sot. Ndërsa është depje shqiptarisë. Bile në një studim të një francezi, e thot ha... Jo, ndërsa thuhet North Macedonia, mund të themi Shqipëria Veriore dhe Kosovës. Dakor, po. Ky studius i francez në fillim të shekullit 19, në studimet që ka bërë, e nxjerr mirëditën në Kosovë. Po, se janë rreth 50, po hapet Ukrainë e madhe. E quhen mirëditën, si thush, transformimin nga Dardan në mirëditë ka ndodhur pikërisht në ato vite. Dhe puna është e mira do ishte që termat historik të ndjekin rregullin ligjor se si kanë ecur. Kështu që mirëditorit janë pasuesit e Dardanis dikushme. Kurse vetë kosovarët e sotëm janë ilirët e dikushum. Tani puna është që ne duke ndryshuar historinë, se ne kemi favorizuar në fakt. Edhe konkretisht në këtë hartë rezulton që termi ilir nuk ka lidhje me territorin e shtetit sotëm shqiptar. E piri. Ilirët janë midis Danubit dhe Dardanis, vjen Dardania, poshtë Dardanis, poshtë Drinit, vjen Epiri. Dhe ky emër ka vazhduar deri në shekullin 17, despotati i Epirit. Kështu që termat i kemi ndruar ne në favor të serbëve. Sepse ne duke bërë së pari, duke ndryshuar vendqëndrimin e ilirëve nga Serbia, Bullgaria, Rumania, Slovenia, Kroacia, aty kanë jetuar ilirët. Duke ulur poshtë, këtu kemi shtetin sot, ne kemi nxjerrë të pastër Serbin në etnicitetin e tyre. Pra, serbët mund të thonë nesër ne jemi në vendin tonë. Kur në vërtet nuk janë. Ne janë vendin e ilirëve. E para, e dyta, duke ndryshuar lidhjen e Prizrenit nga një lidhje anti-serbe në një lidhje anti-otomane, ne përsëri favorizojmë serbët. Pra, nuk është e vërtetë që serbët kanë mashtruar në historinë e tyre. Jemi ne që kemi favorizuar serbët. Puna është që në një libër që është mendimi më shkreti pa anshëm, me autor akademikun turk Kemal Karpat, kemi popullsinë otomane
nga viti 1830-1914. Sa ka qenë popullsia në Kosovë në këtë kohë? Tani ne nuk e 800.000, dim, 1 milion? ne nuk e dim fare, por sipas këtij libri Po, është në tabelë e shënuar 490.000 shqiptar ka gjithë nga Dishulli Ballkanik. Sipas një varianti, ndërsa sipas një varianti tjetër 1 milion. Puna është që kjo popullat se abuzon edhe me fen. Domethënë muslimanë që të turk. Jo, unë nuk e diskutoj që bëhet afuzimi, por unë di që duke zbërthy këtë libër, Po, ne vëmre gjëra nga më të çuditshmet. Ne vëmre së pari nga pikpamja fetare. po. Asi shqiptar nuk ka besim fetar. Pra është eliminu termi shqiptar nga pikpamja besimit fetar. Nga pikpamja etnicitetit. Shqiptarët janë sipas Po, Kemalit. jo, janë dy autorë që na thonë. Sipas një varianti, janë 600.000 vëlle që difuzojnë dhe bëhen shqiptar dhe musliman midis vitit 1820 dhe 1853. Për 33 vjet vëllezërit në mënyrë muslimane vendosen mes shqiptarëve. Dhe popullata shqiptare nga 1 milion bëhet 1.600.000. Këto gjëra nuk janë thënë kur s'janë thënë. Por ama, kur ne sot ndeshemi me dokumenta të cilat bëjnë fjalë që popullata shqiptare, ajo popullat e trashëguar nga koha e Skënderbeut, është vetëm 490.000 banor. Sipas Kemalit. Jo, nuk është Kemali citon një tjetër. Duhet me ta gjetë se cili është emri. Anyway. Ta gjeu në emrin. Janë si mas njërit dhe si mas një tjetrit. Le ta lejmë të merremi veçantësisht me librin e Qemalit. Puna është që vetë popullata shqiptare që është në Kosovë dhe popullata shqiptare që është në Shqipëri është e difuzuar me popullata tjera migratore. Si çdo Ballkan, si çdo vend i Ballkanit. Pa diskutim, para në qovë se pjesa e shqiptarëve të Shqipërisë janë 12 popullata emigratore të përzira, në Kosovë janë vetëm 3 ose 4. Më e pastër. Është jashtëzakonisht më e pastër. Kemi konkretisht vëlle, otoman edhe egjiptian. Edhe vendasit i lirë. Kjo përziri ka çuar shqiptarët e sotëm, të cilët konsiderohen kosovar. Puna është që këtu kene në Shqipëri është krejt ndryshe puna, ndërsa atje është krejt tjetër ndryshe puna. Këto janë trejet që unë mendoj duhen me ditë për Kosovën. Okay, thank you. Falenderoj Gens. Was good. Do të merremi me mbas së javës tjetër më gjerësisht me këtë studimin e Kemalit. Background of this and the difficulties. I thought when I served in the White House a few years ago that with the efforts of Tony Blair and others, we were close to a resolution of that issue. That seems to have not taken place in the past several years. No, I don't think in terms of the dispute between Serbia and Kosovo that the United States has an interest or an objective other than that the two states find a way to resolve their differences peacefully. It would be in America's interest to continue to resolve conflicts in the Balkans satisfactorily to the parties. It's not something we can have, I think, much of an impact on, although I was certainly prepared to help out if it had been advisable to do it. Some of these disputes are deep and long-standing. Others are somewhat harder to understand. Ideja e këmbimit të tokave me Serbisë dhe Kosovës sot ka një emër të ri, Asociacioni Serb. Më thatë para 2 ditësh se Blair erdhi u takua me ju. Apo punonte ai për Vučić apo për Ramën, sepse paguaj si këshilltari i Ramës. Mendoj se atko statusi i tij ishte ai fondacionit të tij. Ajo që unë mendova të rëndësishme ishte se qasja e Serbisë dhe e Kosovës mund të ishte e drejtë që të binin diçka që ishte kontroversale, por që mund sillte një zgjidhje përfundimtare që do të njihte pavarësinë e Kosovës. Mundësisht me të sa shkëmbim tokash, por që mund të eliminonte për Serbinë dhe Kosovën pengesat për të hyrë në BE dhe NATO. Shkëmbimi i tokave mund të kishte pasoja për diskutime të tjera në Ballkan. Por nëse të dy palët binin dakord, nuk kishte ndërhyrje ushtarake apo kërcënime,
ishte okay. Both parties agreed. There was no coercion involved. There was no threat of military force. Agreements that end long-standing disputes are Vendimet often për difficult to pretendimet swallow gjata on both sides. janë të vështira për të përtypur nga të dyja palët, por të dyja palët pranuan realisht, shikuan edhe korektimin e kushtetutave tyre. Kjo ishte mjaftueshme shumë mirë për mua. Unë thash, ato që ish bosi im James Baker thoshte rreth arabëve dhe izraelitëve. Ne nuk mund ta duam paqen më shumë se sa palët vetë. Nëse palët e zgjidhin, ne nuk duhet të rrimë dhe të hymë në mes rrugës tyre. Doli se mbase ne të gjithë ishim më shumë optimist se ç'ishte e mundur. Asgjë nuk ndodhi. Fatkeqësisht për njerëzit në Serbi dhe Kosovë, sepse ai la ata në pozita të vështira. E ekspozon rajonin në tërësi ndaj spekulimeve, veçanërisht nga Moska. Unë e kuptoj ndërlikimin historik. Nuk them se është gjë e thjeshtë, por për njerëzit në rajon dhe ne në Amerikë duhet të shikojmë për gjëra që të pranohen nga njerëzit. Ne zgjidhëm emrin e Maqedonisë. Për shumë amerikan është e vështirë ta kuptojnë pse ishte ky problem. Por ishte problem dhe ata e gjetën një zgjidhje. Ka zgjidhje atje. Ndaj nuk i takon Amerikës apo europianëve t'u thonë njerëzve atje se cila është zgjidhja. Nëse mund të jemi ndihmues, duhet ta provojmë. Kur thatë që ishin të lirë të shkëmbenin toka, pse të mos jemi të lirë të bashkojmë tokat mes Kosovës dhe Shqipërisë? Tani je në territor kontroversal. Nëse doni stabilitet në Europë, konsideroni shtriqen historike ku kanë ekzistuar këto pretendime. Njerëzit duhet të jenë krijues. Do të jap një fjali tjetër të Bakerit. Ai do të thoshte, as nuk e pranoj këtë, por as nuk e kundërshtoj. Nëse njerëzit kanë zgjidhje dypalëshe, outsidersit të huajt nuk duhet të thonë jo. Republikanët duhet dilin më mirë. Ka disa arsye që kjo nuk ndodhi. Popujt në botë nuk e kuptojnë se si funksionon qeveria jonë. Ne kemi presidentin, kemi 2 dhomat e Kongresit, kryesisht për të mbajtur në kontroll presidentin që të mos bëhet diktator. Nga ato që ai kërkon, ai duhet të aprovohen nga 2 dhomat e Kongresit. Tani kemi një dhomë kundër agjendës së Bidenit dhe e bën shumë të vështirë për Biden në 2 vitet e ardhshme që të mos arrijë asgjë. Diçka për arsimin SBA. Një problem për mua, si huaj diplomuar këtu në 93, ne kemi mësuar një histori ndryshe për Amerikën më parë. Me teorinë e wokizmit, teorinë kritike, ju po hidhni poshtë njerëzit e mëdhenj real që ndërtuan këtë vend. Ndaj librat e mi shiten, se ata nuk mësojnë të vërtetën në shumë shkolla publike, dhe fëmijët nuk e din se për çfarë ishte lufta civile, apo çfarë bëri George Washington, apo generali Patton. Nuk e din dhe nuk duan ta din, sepse ka në dorë këtë. Çdo sekond që e heq vëmendjen e tyre nga gjërat serioze. Unë shkruaj këto libra dhe kemi shumë dhe për fëmijët, duke shpjeguar gjëra pa u bërë të mërzitshëm, të mësojnë se çfarë ka ndodhur në të kaluar, siç e dini ju Robert, se ç'o ndodh, s'po ndodh tani.
Nëse shkon në Europë, nuk shikon vetëm CNN-in, nuk shikon Fox News. Unë nuk kam ndjekur që kam ardhur këtu në shkollë, por nuk e shikoja dot në Shqipëri, në Itali, në Gjermani. E di, qeveritë në shumë vendet e Europës kontrollojnë rrjetet e informacionit. Por tani me operacionin tim në Spin News, ne nuk kemi të lidhur me asnjë korporat. Shkoni tek BillO'Reilly.com dhe na ndiqni. Askush nuk na bllokon dot. Do të merrni një emision çdo natë që jep të vërtetën. Ndaj e bëra këtë, se doja të ikja nga bota e korporatave. Ne marrim letra nga gjithë botën. So we know this is catching on, that people who want honest information are going to BillO'Reilly.com. A janë përkthyer librat tuaj në Europë? Ne shesim në Europë, me shituri është vrasja e Xhezusit. Vrasja e SS-ve. Tani me Amazon je kudo. But you know, now with Amazon, Robert, you just order and boom, it just gets to you. But our books are in Librat tan janë 20, 30 different languages. 30 gjuhë ndryshme. And people can access them. I would love to translate in Albanian. I them se do ta përkthej me kënaqësi në shqip vrasja e Pattonit. Kemi një mik përbashkët dhe ai më thotë se Billi njeh shqiptarët. Çfarë mendoni për shqiptarë amerikanët këtu? Punojnë shumë. Në qytetin time kemi shitore pronë shqiptarëve. Punojnë shumë. Sepse për shumë dekada shqiptarët nuk kishin mundësi të ngriheshin. Ishin gjithmonë komunistët që ju kishin rënë çizmën e tyre te qafa e tyre. Tani është një rrugë ndershme drejt prosperitetit, jo vetëm në Amerikë, por edhe tek vendi juaj. Por duhet punoni shumë. Që të keni sukses, ju duhet punoni shumë. Unë kam punuar shumë. Shqiptarët që nuk punojnë shumë dhe ngjajnë për mua njerëz shumë të mirë. Nuk kam qenë në Shqipëri, kam qenë në Korfu dhe di ju jeni për te idetit. Jeni mirë pritur, I them. You are welcome anytime. A do të më bësh një turnet mirë po erdha? I them po. Yeah. Emigracioni në Amerikë është një dështim. Vetë jam në shtetas, por ju mbroni kufirin e Ukrainës me Rusinë. Ndërkohë që në kufirin tuaj jugor hyn çdo një. Keni një program Green Card dhe ish komunist, ish kriminal, vinë, jetojnë këtu, votojnë për të majtën. Dgjoj, emigracioni kudo në botë është një shkatrim. Amerika është një skandal. Vendet e pasura nuk mund të mbështesin të gjithë botën. Edhe unë po t'isha një Meksikan I varfër dhe kam 3-4 fëmijë për t'i ushqyer, do hyja mes kufirit amerikan dhe do të punoja për të dërguar para për familjen time. Nuk I fajsoj ata njerëz të varfër. Por ne duhet kemi politika të përgjegjshme të qeverisë. Në mënyrë ligjore në Amerikë, ne lejojmë 1 milion vetë në vit me green card. Për mua duhet bëhen 2 milion. Më shumë leje green card, sepse do të ndihmonin shumë vendin tonë. Por ju nuk mund të vini këtu gjithkush me droga, me ide terroriste. Biden ka pasur sukses me kufin të hapur. Si shikoni situatën në Ukrainë? Biden shumë I butë. Unë mbështes pozicionin e Biden, sepse kjo po dëmton atë që është zuzari, Putinin dhe ukrainasit e meritojnë të furnizojmë e po luftojmë për lirinë e tyre dhe Putin do të bjerë. Bota këtë do, nuk do të ketë luftë të madhe, apo lojra me presionet të luftës bërthamore. Putin do të bjerë.
Dojt intervista juaj me presidentin Trump dhe i thatë se Putin është një vrasës. Dhe i tha, pse ne nuk vrasim? We kill people too. Është përgjigja më e keqe që ka dhënë Trump. Greatest answer Trump ever gave. Ai tha mbrëm se But nëse Trump do had t'ishte a ai, relationship with Putin. Putini He nuk said do last të night kishte sulmuar that if he had kur been president, Ukrainën Putin dhe unë never would have besoj. invaded Ukraine, and I believe that. They had a relationship of some kind Kishte where një they weren't lidhje going to cause trouble for midis each tyre. other. Nuk do të Biden krijonin does not trazira have për that. njëri tjetrin. Duket e habitshme, e çuditshme që presidenti Trump flet me terma të tillë, marksistët, komunistët janë kundër meje. Tani, a janë faktikisht demokratët amerikanë marksistë dhe komunistë? Fatkeqësisht në ideologji, wokizmi i tyre më duket si marksizëm. Në qoftë se demokratët flasin shumë drejt votuesve me logjik për t'i tërhequr, republikanët dhe Trumpi godet tek emocione, marksistët, komunistët, vjedhësit, blek, gjyrë, për të marrë këtë masë të madhe. Por, kjo bën që t'jetë shumë më përçarës, ndarës, ka masën e madhe të bardhëve të klasës mesme që ndihen të nëpërkëmbur, të shtypur, ajo masa e madhe e heshtur të bardhë amerikanë që